pavarësisht komenteve të banorëve të tjerë. Duket se Kiara dhe Luizi po e shijojnë pa fund shpitën, duke kaluar momentet më romantike me njëri tjetrin. Por mbrëmjen e djeshme pamje Kiara që nuk e kishin parë kur më parë, e cila hoqi kostumin e saj të gjumit, e u vesh ose më sakt, u zhvesh për Luizin me një fustan sensual dhe e kërceu për të. Kjo gjë e kalon pa fjalë Luizin, pasi i ka pëlqyer pa fund. Dhe me shaka po i thoshte publikut na votoni që të dalim, pasi nuk mban më. Kiara madje jo vetëm që kërceu, por edhe këndoi duke kompletuar performancën e saj. E pasi përfundoi, Kiara po pyeste Luizin nëse i dukej seksi apo jo. Ai sigurisht që e konfirmoi, por Kiara donte siguri pasi te tabela Luizi e kishte shkruar këtë për dikë tjetër. Kiara ka dashur më pas të ndërrohet, por Luizi i ka kërkuar mos ta bëj, ndërsa ajo i tha që të sillet mirë. Luizi u shprej që mirë është si gjithmonë, por sa vjen bëhet edhe më e vështirë. Më pas çifti janë shtrirë së bashku duke shkëmbyer kufje e përqafime plot pasion.